Kjo është familia Pesantarësh Ramovic nga komuna i Stogut. Jetojnë në shtëpinë e tyre 80 vjetër, e tëra me lagështi e myk. Por, ky nuk është problemi vetëm i kësaj familje. Papunësia dhe mungesa e të ardhurave të përditshme mbetet sfidë tjetër e tyre edhe më e madhe. Mahia është zonje e shtëpisë, e cila vuan nga shumë sëmundje, e në anën tjetër ajo kujdeset edhe për nipin e mbesën e saj, të cilët ajo po i rrit pas ndarjes së nënës së tyre. Unë jam Mahia Ramovic, jem pesantarësh, jem në kushte shumë vështira, punë s'kem, kurse n'skem, si përshinje dhe vetë, s'po kem kam janë boj, vetë jam e smut, për kujdesim për dësëm, si më kalon usja, kujdesim për ta, kushte shumë vështira, logën të në hongë, vetë jam e smut, dy sulj me i kam për zemrës, një damarën të unë nuk më që akordon mirë gjaku, i kam krejt letrat, si mi ka dhonë mjeku, për frimorës, për shënjë dhe vetë në qëfar gjendje janë, ujtë në tona ondë, kur frujnëra tutna, me s'po bjene kem një shtyllë që aty paradere, me s'po bjene mikollem, që remidet krejt i kem të thyme, po i për dhe burën një ditë me këqyrë më gjuhu dy qysh, po s'ka mujtë edhe ajo rëzuo e ka lëndu doren, s'po di që kam ju thonë për shënjë dhe vetë, në qëfar kushte jenë, edhe dyrë s'kom po të heqë, as dritare këtu s'kom po, që tu një kujshi si ka orë për Gjermonis, ma ka falë që dritare, edhe që ta dyrë, ka orë një unë për Prishtines, gjatë Ramazanit, Allah është për bljeft, mi ka bljeft dyrë, të notën e Bajramit mi kanë prunë dhe mi kanë mëntu, se as dyrë s'kom po, asë në banjo, asë në lomë. S'po di që kam ju të regu, më përshin edhe vetë që farë kushtë i jenë, shumë vështirë, shumë, burë punon privat, kush të thirë dikush del punon kur jo, del mjëll, hekra, mjëll, kanace me një kolic, po me to nuk njaftan, një ndim sociale kem, po që ato i lache nuk më njaftojnë për mua, se jam shumë, shumë, me shëndet, jam shumë e ligë, jam, pitanë në smujeve jam, jo, djali s'punan, s'ka ku me punu, s'ka ku me pat po, edhe burin që shto kush të thirë, se ta shkrejti ka bo mjetët e veta, dhe me, si s'munën me gjithë punë, i morëm 190 euro, po që ato nuk njaftoj. Burri që ka punon 3 euro, 4 euro, 5 euro, nuk njaftojnë që ato. A i lache, po më shkojnë gati 100 euro në mujtë, më shkojnë i lache, më shkojnë. Po që shtu që kush bënë se vapë, pi kujshive, pi që ta dënatorve, kur shojnë që shtu që si vinë, gjatë Ramazanit, si shkepin dima, në ndimojnë këherë që shtu të me gjera ushqimore, se shumë dëpë. Që e në aty në burë edhe vishë edhe për sa që ka komilë. Shumë herë ka ndodhë si kina mitë pa ushqim, po duhet me përbalur. Po ja bëjnë në i supë, vishë me vigitë, ja maroj ka i qaja vjepi, që ka me bunë? I mashtrojmë që ashtu, hajtë nesra blimë, nesra bojë, mom qëri krej këshia i kanë shpijat e mira, na qënë qëfar kushtë e jemë. Që ka me ju bu, thujë, mam vjen kua se edhe na kina me patë, nështë ta delë, nëj donatorë si bon se va për hirtë alloj, del nëj donatorë si në animan. Së po di shka me thonë, kushte shumë vështirë. Teshat krejt, së kuna si përsheni, krejt mëk të ajunë, teshat të smive, krejt, së po di. Ato lepokat i kom qitë për funi, me të po dojnë me në trajnu në otën. Shumë, shumë katastrofje ka shtini edhe vetë në qëfar gjendje jam. Kjo shpi shumë e moqë, ma është, nuk ka temelë. Kina qitë betone, kina qitë ato, kushit në i kanë falë që të karamika që ka i kemë, po të me thonë që aty, po apet del ujtë, ka po del këta ujtë, a vloga, pengrepi, to, kësa, sens mu i me ditë. Shumë katastrofë, përshin një dhe vetë përshin një qëfar gjendje jenë. Në komunë një më kone, kom edhe letren, i nga punë zdi se herë, kanë thonë, duni me bojë kontratën e zdi qka, po s'ka gjopi ty një, sen heqë. Që terminin, hajdin, javë bim që remidet, po badiova që remidet, kur pitoke, krejt ujtë po delë, krejt unë shkymë, krejt mëkë, su këna se kini po dhe vetë, gjithë ka ujtë po delë. Vetë jam e smutë, s'po mujme ja përbalu më kështu të në këtë gjendje. Edhe për thmi duhet më kujdes, vetë që ashtu që e verës jam përvluë,
jëmë konë shumë gjenjë katastrofi, jëmë konë, edhe pi unazave, jëmë tet unazave, pe një shetë dhejnë tjetë që kam flakume, s'po di shka të thamë, pas një të bardhë heqë, qaj si munohet, për ne me nëndi mua, Allah ishë për bleft, Allah ja falë shnetën, për gjithë shka kom nevoj, që ka të mafrujnë gjinja mirë se ardhë, është për mua, për shdo se, je ka shedhe vetë, ku ishit në bjën roba për thmi, burë i ka herë qështu që ka gjoni për betorina, që ka me thonë, njësë tja nuk për njaftan, pesë antarësh, ma shumë ti për shpi, je ka shedhe vetë, me pa jeshtë kulmi krejtë, që remidit kanë rënë tukë, njërës të flinë në gjithë natën nuk flenë, tutëna, po në nëzën kulmi, po në nëzën shtëpia mrenë, njërëzit baj mirës, ju kësha kërku, qaj si ka mundësi, me në ndimu, Allah ishë për bleft, Allah ja falë shnetin, Allah ja fështoft, ka mëse me në ufshin, së po di ma shka të thamë. Gjeni shumë bështira, së po di ma shka me thamë. Ky është Nexhati, mbajtës i familjes. Nuk ka punë të rregullt, por çdo ditë mbledh kanaçe nëpër rrugë e mbeturina, por prap nuk fiton të ardhurat të mjaftueshme. Andaj ai tregon se mbesim pa gjërat elementare, shpesh mbeten pa bukë. Kushtet shumë të rëndë e kemon, si rëshet edhe vetëm, nuk shalu të gjithë të ndimojnë, për jetë të këtyre fëmijëve, për jetë të Allahut, drusë po kemë, mjësë po kemë, shpija katastrofë, Allah i ndimën, Allah i atë i se në animon, inshallah Allah i shpërblen me këtë mirat. Thonë, qëtu dhe minka, qëtu kanoha që mësë me konë ka njëra asnive, bukës ka me u vlevën. Ka njëherë dorojnë, ka njëherë kanën, qështu shkonë, kjo jetë. Dalë në për konta, një stafë, të e tërcija aty, mjeli, kanoha, qështu edhe, të shpija, në të sopë druni, ku të shaj mjeli, e bi të shpija, s'po kemë, s'po kemë, kam janë gjitë punë, jo, gjo, jo, kushtë më të je punoj, dalë, zdalë, zdo nocë, dhe në 7 vitë, në 2, në 3, më zdite vitë. Pej 5-6 euro, 7 euro, që shgjojnë, tash që shgjojnë, tash mas për ka, onë për para ka po, tash mas për ka. Ka një edhe këta, në imojnë kush më shetë të milë kanalë që mjepin, sene ka pak që shtu. Ka të unë ka pak, në imojnë, e dinë se i kom që ta dy fni jetina, në ka lonusja. Ka më thonë që të gjithë. Ajë se në imojnë, Allah e shpërblirë, Allah e në imojnë, ja rabi. Ku mund jëmë konë 2-3 herë, s'po kemë bë gjerë, s'kemën, në pikë shpia, ku të mbjerë frimë, këtu një stokë shumë frinën, ka një gjithë nëzë, s'lejmë një apitute, që shtu se shumë keqë, gjenjë shumë keqë e kemë, dhe është për një socialinë, edhe s'ka përnoj privat, kush më thije që shtu ka parë, përnoj, që të gjithë s'kemë, shumë, para lukëta, shumë, ujtë, gjithë kamë, vlenë ujtë, mi kamë, shumë gjenë të kjeqë jemi. Hajë se ndimon, Allah e shpërblet. Ju baj apel të tonëve të ndimojnë për hatë të këtë fëmijëve, banë sabive. Ngelim për një copë bukë ngelim. Ska me bërë, për duhet me dërugë, sa ka shkru Allah. Shalu të gjithë. Ma shumë të kimi një ojë për shtrojëm, lojë. Ki pa dhe vetë, se ujë gjithë kalë, kjo vlogë gjithë kalë. S'po kemë, s'po kemë ka njënë zi. Pa dhe përëshim ka një hekim, pa drumën, s'kemën, që shtu. Shpia në mungon shumë i rritën, shumë pikën, dhe kam pikë. Allah gjithë natën s'lem ka njërë po frynë, bjen shi, mullit që ti lavorët, aty këtu unë. Ma e shpresa se den e gulletarë në imanën, për i hirët Allahit, ma në imanën, shabë. Për që të shpijë, për mi zu që ta jetima, për me i ratu që ta fnijën. Kam nevoj me, kam shumën, për që kam e dhonë, kusë për jam i zvoti vetë, i sholam dimon dhe kushën, e të ma marojnë këtë shpijun, e të shuaj me dhe pak ta fni që ka është jetë ma e mirë pak, jo si unë se për vujë. Thank you.
Familia Ramovic ka nevoj për çdo lloj ndihme, por ngritja e një shtëpie për ta do të ishte ndihmesa më e madhe.